nderuar Mirdita, jeni edhe me një emision të diçka po zihet. Do t'i mësojmë edhe dy receta të reja dhe do të shohim se si po gjenden në kuzhinë dy mysafirët e mi të nominuar javën e kaluar. Këtë radhë të nominuar kemi... Ndjekim nominimet. Kam pas nderën me qenë emisionin më të fortë, me dy burrat më të fortë, ministrin e Krahasisë dhe më të fortin e partisë fort, Yllin. Këta i bojë nominimet tash. Farnes, zënë akshëptare, por, unë e si ministri Knashtësisë, të posë parasysh që ministria planifikën së shpeti edhe inisimin e themelimit të qeverisë të Knashtësisë, edhe të e ditë që si vjetë edhe gjdo vjetë në ulqen gjatë verës e shoka 3 muja të zarajs ambasadorin Babukën, që po ashtu mirët me hotelleri edhe është një muziktar jashtëzakonisht i aftë, i zoti, i talentum, i njoftën, i popularizun edhe ketë, kësha posë qefë që Babukën me po edhe talentin e tina në gatim. Ok, për mduket shumë në minimi mirë. One du nga me gjithë dikën që është i talentum si one. Po, kështë është e di që e konë shumë shtirë, se kësi talent asko. Po, besa luci për mduket që mundet me qenë dikësh që ma kësh kalu në aftësit e mi janë gëtëm. Kështë që une nominoj besa luci. Dhe pat me që të ndëruar, sot kemi Besa Lucin, kryeredaktorën, njërën prej themeluseve të Kosovo 2.0, apo Kosova 2.0, asistente në fakultet të gazetarisë, një qike re, që ta më se mështin shumë lugada, atje bifteka, e kështu pite me marune, di tha që të pitë për rolot, ta se s'kom vakt. Qika të reja nuk kanë vakt, edhe une shumë gëzohna kur ato s'kanë vakt. Se kanë punë shumë të mira, dhe rëso nona për ta bënë, ka restorane me hongër, pse duesh ti mu munu? Ti duesh me ditë që aqë sa mi majtë vetën ngitë. Po, dhe i diko po. Dhe i diko, dhe i diko. Po, nona në djatë të më thonë Besa Luci. Nona në majtë, njëni që nga ka paspru një par recetët të një torte, franceze, ka qenë që ashtu? Ashtu. Edhe e patë pregadit aqë mirë, ta shkome nga pregadit, diqka njelmet. Qa kime pregadit? Do të thëtë, ka të baj me shpageta, të cira... Ka me pregadit pas ta me pull mo, ka të baj me shpageta. Do, ka dole, okej. Okej, pull me shpageta, ka qep, ka tomatina, ka gjithë shka. Edhe... Ty edhe prepara ta kom qitë, kështu që nuk ka so fun, se unë kom qitë shumë e kom fun kër ja qes burave për herë të parë. Për parë, se nështë një parë lezeti, diqka shumë vjenë. Mirë, për ndryshet të dy mësafiret e mi, miqë të nderuar i kam të atil që u ajapin shansën artistave të ri. Ky u ajep shansën artistave të ri të estradës, ndërsa, Besa u e pëshansën artistëve të ri të shkrimit, të studimit, të krejt atyre të cilët kanë që ka të thonë, lidhur me shoqërinë dhe me ndikimet në shoqëri dhe me zhvillimet në shoqëri, që janë të penës, të lapsit, të... Që që thonë, asoj me pikturu, me vizatu, me... Me fotografu, me fotografu, me gjithë shka, qas mos. Të me thënë, me një dalim që të Bab Club sendet shihen, ndëgjohen, përjetohen, ndërsa të Kosova 2.0 sendet preken. Preken edhe pastaj edhe diskutohen me të madhe. Mirë, po sot do të diskutojmë ne për recetën. Kjo ka me bo, babuka, kjo ka me bo një pizë, rolot. Po, ishë matë veçantë që shë kuptoha. Matë veçantë, okej. Një pizë matë veçantë, zemër. Po. Di që i role që të vetë. Shtë që po, hera parë në faktë më dokët, më siguri. Hera e parë. Ani zemër, më se qëtë shumë shpesh, se ki pun të menqëmë. Kakush menqëmë ti. Shtë që kakush e qëtë.
Jo njerëz profesional që e qesin këto, na shkojmë hajmë te njerëz profesional, ti ki me bë pizza rulla. Po, po. Shumë bukur. Është bën? Përgatitet me pet baklavës, edhe tani përbashkët mundën edhe me ndryshu, po ajo çka unë përdori normalisht është djath, është ndonjë lloj mishi, salam, tushi, po trangu i tushi, normal origano, ketchup, ato, në që japin shijen e pizzës. Edhe këpunin këtu janë përbërësit kryesor, është dishka e letë, po ajk, po ajk. Kjo është qumsht, po fakt qumsht një nuk më duhet, po vetëm ajka. Është e letë, është e mirë, si do mos kërë mbledh ma shumë shëshni, shpa shumë ka ra me përgadit kur jemi mbledh me shëshni pa 20 orë, ose për vitri që do me bo dishka ma shpejt, që nuk është kjo atë kryesore, po si starter që i sojnë, edhe është fakt edhe një recept që nana e ka marun, në dhe 5-4 të më prerët parë, unë kom qenë shumë vogës si fmi, edhe sari kom bjetë shoqet, ashtu ka thonë, a kam në amaru të gjallu me asi pizza rollate, edhe më kam betë kështu një farë kujtimi. Edhe tash që e reqeta, po të rashëgohet të vajza shumë bukur. Te zes lume, një mpuq prej këndej, ndërsa ne e dëgjuam që atje do të kemi shpageta, këtu do të kemi një pizë, gjithëse si brumi është prezent, që mu më pëlqen vrume. E, ndërsa ne shkojmë recetën e cekës sot, nuk e dim se qëfar do të nasjel ceka. Princes Krofne. Princes Krofne që të gjitha generatat i duan. Butat, mira, tamblja, unë sot do t'i gatuaj me mas që përafërsisht dalin 20 copa. Fillimisht përgatitet kremi. Këtu është 1 litër qumsht, nga 1 litër qumsht e kam vequ përafërsisht 150 ml. Këtu janë 3 vez të plotave, 2 vetëm të verdhat e vez. Do të thot 5 vez. Këto tunden me tel kuzhine fillimisht me 250 gram sheqer. Mund të tunden edhe me tel kuzhine edhe me mikser. Shpecia e ullët. Shtohet qumshti. Sheqer vanilje, 3 qeska, sheqer. 150 gram një sheste. Kjo mas tundet deri sa të kompaksohet plotësisht dhe mos të mbesin kokriza një sheste. Në munges të një shestes, unë të përdorët edhe mjel, mirë po mirë është mjëll i ashpër, për ndryshe mundet edhe mjëll normal. Qumshti valë, derdhet në këtë mas të vezëve, duke përzijë vazhdimisht. Kthehet në tenxhere për të vazhdu të vloj deri sa të fillon të avan mirë të trashet, dhe pastaj largohet nga zjarri. Masa filloj me u trash, mirë po, ende duhet me u përzi dhe duhet i marrë disa valë. Përzihet deri sa të formohet tamam një krem i lëmuar pa kokriza. Kremi është i gatshëm. Ky krem bulohet me letër të yndyrshme deri në pikën 0 në mënyrë që mos të krijoj kështu kore, por të ftohet dalë e nga dalë e pastaj i shtohet gjarpi. E tash, në ndërkohë, deri sa të ftohet kremi, spakut i vakët, përgatitet brumi. Këtu
Këtu janë 250 ml ujë, 125 ml vaj. Kjo duhet të vloj. Ujë dhe vaj po vlojnë. Kësaj mase hidhët një lugës sheqer dhe një majthike kryp. Do të thotë shumë pak. Kryp. Dhe 150 gram miell. Qoftë është mielli i ashpër edhe më mirë është, për ndryshe bën edhe miell trëndot. Ky bron përzihet mirë në mënyrë që tamam të fërgohet. Pak, spakut 3-4 minuta. Në zjarë të ullët. Brumi është i gatshëm. Ky duhet të ftohet e pastaj t'i shtohen 4 vez. Kremi u ftoh, në vërtet i vakët është, mirë po tash ja shtoj gjalpin e zbutur, 125 gram gjalp dhe e tundi bashk me krem gjalp. Deri sa të kompaktsohet kjo mas, ka vend vohet një krem shumë i mirë. Kjo krem mund të hahet edhe kështu, prandaj jon mira princes kroknet, po shak kremit. Edhe brumi, ufto, dhe tani një nga një i hidhen vezët, 4 vezë. Vezët hidhe një nga një, deri sa mirë të tundet veza, nuk hidhet tjetra. Ja, kjo është brumi, prej të cilit formohen 18-20 krofte. Vendosen në tepsi të shtruar me letër ose të dikush që si qilon letër të lyer me yndyrë dhe të përmilur. Për ndryshe, brumi mund të vendoset me kaush kuzhine ose me luk. Unë do të vendos me luk. Për afërsisht sa një arë e madhe. Unë të vendoset në formë të rumbullakët ose të gjatur. Do të thotë 4 rrallë nga 5 krofne. Krofnet piqen në furrë me temperaturë 200 gradë për 30 deri 35 minuta. Varsisht nga furra. Mirë po, gjatë pjekjes është shumë e rëndësi furra mos të hapet fare dhe pas kohës së pjekjes nuk hapet për 10-15 minuta në mënyrë që ato mos të vjen. Krofnet u poqen për 35 minuta dhe qëndruan 15 minuta në furrë. E tash priten. Që çdo njëra ta ketë kapakun e vet, mirë është rradhës e kështu me u vendos në letër. Krofnët i mbusha me nga një lukë krem dhe tani për rrëth do të vendosë kështu kremin.
krofnet. Mund të mbushën edhe me ajk qumshti, ose verës mund të ftohen këto mirë dhe të mbushën me akullore. E tash, këto mund të mbyllën me njëherë. Mirë po, unë shpesherë, nëse dua që pak më ndryshe ta kenë shijen, i hedh sipër edhe ajk qumshti. Tani mbyllen. Vendosëm në pjatë ku do të shërbehen. Hidhet sheqer pluhur që duken më të bukura. Dhe këto mund të konsumohen edhe me njëherë, mirë po të mbuluara edhe të nesërmën janë edhe më të buta. Shërbehen zakonisht sipas asaj sa kush i preferon nga 2 për person. Qose ju i përgatitni princes krofnet, të cilat të gjithë i duan, sidomos fëmijët, juve ju bëfshin mirë. Fall and get big, you're happy on the ground. When the friends
Tash këto imt ka thon nona Mitri. Po, po. Unë nona përgatit te për mirë, unë që puni fatke që se mësu, jam edhe me e vogla, për tri vajzave, që më dekuri me e vogla, sugaresha, po, ashtu, edhe nuk po, e parma e rras drume në të shta, po e di për gjithësi kur përgatit edhe për shta, në ashtu mi prema tenta se në ideja është mos për domini një shia. A e kipa dhe thojnë, e bona një ruska salat, po, një salat ruse, e, po, kaq i kaq copat. Po, e zban, nuk ban, nuk ban, se tani një una shia dominan më po, shumë se nuk ban, ta shohim. Babukën, babuka? Mirë, mirë, babuka. Në kemë dhe që keshë këshu, po më dhe... Jo, ti e shumë i mirë, se e ke të regu se ajo tort që e ke sjellë të ne, me gjithë atë, ka hy në një libër shumë të veçantë. Ajo... S'po du mu qelë tash, po nese. Ajo tort, ajo ka qenë recetë grustane. Ma ka mësu ajo. E këto kushta ka mësu, gruja. Po, dhe që kemë dhe po. Shumë nice. O, më sylash, zoti pa gro. Kalzom babu ka kështu si menager që i e si entertainer guy edhe që rrinë të natën pa gjumë gati. A o shtirë? O shumë shtirë, mirë po njëri duhet më organizu që ashtu që me ditë mi shfridzu kohën, përgjëm një kohë punan shumë, ande i pushan edhe një mënyrë e kompenzan ato që i kju. Po më përgjithi puna e natës të shumë e vështirë edhe mirë, po që kemi bëhë, duhet me punu. Thojnë puna natës plok, ti si e plok heq, adin, për 4-5 vjetë e ke qenë në emision të une. Edhe na po më duke që jemi pa, a ka 4 vjetë jo? Qertu, qertu. Ka 5 vjetë. Për zë shajs të kalon puna natës. Por kur e bon thuj me qef... Po, me dhe me qef edhe përveç asaj normali që unë e mirë edhe me sport e kom kujdes për rëndetin tërë. Me qëfar sport i meresh? Mirëna me skim, të kretëllet të skimit. Mirëna, dhe më thonë, gjatë dimrit jëmë një kohë shumë gjatë në skime. Verës mirëna me surf, kitesurf. Edhe ajo është një sport shumë... Wow, extreme sport! Extreme sport. Këtë që kretë ato e bëjnë që... Që shiki kratë kështu, a i ki mirë kështu? Mirë, këmë shumë, se i kanë... Dë me thonë, dë me thonë, ti e i shpesht atë jenë dolëcini jumë, kajtë. Unë këmë qenë paqa për atë arsynë e se mi taku si vjetë. Dë me thonë, një atë 2-3 plazha ma në altë. Këtë që... Se e di që ki qenë atë. Këtë që këra pas mundësi mu taku vish... Kështë qenë të jatë, se unë gjatë kretë kohë të këmë dajtë atje. Sa lezet është me najdo që të kukur. Që një kohë këm punu, ma ndaj këm shku në kushu për me mujtë mi këthy pak. U rekuperu për me vazhdu. Normal. Shumë mirë. Besa? Mu mirë, mu që dola të tushit, ka dole. Du me thonë nuk donë mja qitë komplet salamën? Jo, ma me ajga që mja aftanë. Me sa petë donë me bo? Me 10 petë. Du me thonë shkon peta e parë, 3 petat e para, stërpikët me ujtë tërtë dhe me vaj. Po. Tani shkon peta 4, vendoset ajka dhe gjathi, tani peta tjetët, du me thonë petë për petë, dirin 10 mbrinë, eventualisht, dhe tani edhe masa në i shtjelë, shumë mirë. Më të rego sa, cila punë është ma e fështirë? Po. Te Kosovo 2.0, Kosova 2.0, apo si asistente me puna me student? Po, të dyat i kanë vështërsit e veta, unë janë ndryshe, unë që 2 vjetë jam fakt si bashkëpunëtore e jashme, asistente në kuadër të fakultetit gastarisë dhe e këmë zbulu që te për shumë më pëlqenë, si do mësë më pëlqenë me gjenerata matreja, pra kur janë fillim studimeve me punu. Ti pëthu me gjenerata matreja? Po. Po t'i rrush vetë e re. Po, ani, ne... Fëllim të tata, 18-19. 18-19, ata që halon që t'ashtë. Unë kom hi në 3 veç, kështu kare ka dole, kom hi. Shtu që më pëlqen me 18-19 vjeqarës, që vim një për shkollës mes, ma ndryshë në doket me ta me punu, me ndoj që mu i me arrit ma shumë punën me ta. Më pëlqen te për shumë edhe është një të në ko, t'i punon me studenta, po dhe investon në vete, se merë ko, merë përgaditje. Në dhënë është, më pëlqen edhe qaj aspekt i punës. Asistente në London? Po jam në departament gastarisë, që ka lanë të ndryshme cilatë. A do thot ti e... Cilën lande je? Cilën lande? Po, këm pas lanë të ndryshme, prej semestrin semestrin, se nuk jam asistente regullt, se jam bashkëpunëtore, për shambull më kara me punu në stereotipet mediale, për shambull një lande që kemi trajtu. Njëjtë kohë metodat kërkimit shkencor në lamine, për në shkencët e komunikimit.
media dhe publiku, do në luan të ndryshme, po takonisht kom qefa të luan që kutrajtojt media fa, edhe aspektin kulturor edhe shëqëror të një vendit, do më thonë me dikimi i medjave në shëqëni, më pëlqen me në qatu fusha më pëlqen, diskursi publik e tjera, kështu që mire. Dhe, me, ku qëndrojnë mediat? Ku qëndrojnë, po mendoj që ka problemet shumë ta me profesionalizëm, një të në kohë, po mendoj në zakonisht, ndoko që këtë debati i medjave ma shumë ka ka dojnë atë aspektin që është më nënci njëtën ko me u diskutu, po të problemet të qëndrushmërisë financiare, intervenime politike, dërhyrjeve, kërcnimeve e tjera, po njëtën ko mendoj që dojnë me folje dhe për kualitet, mendoj që sidomos me zhvillimet online, dojnë me qenë pak ma rigoroz, me kërku ma shumë profesionalizëm edhe etik prej praktikuzve mediatik online, sidomos, se që aty po zhvendoset debati, që aty po zhvendosen mediat, gjeneratat e reja, online janë, që që duhemi mu siguru që përdojmë kvalitet. Po, edhe aty të ketë profesionalizëm në... Po, që që... E që ata mundohme dhe me Kosovë 2.0, përveç revistës e kemi edhe online, bojnë bulentime të ndryshme online. Kështu që e mirë, aty është edhe punë menaxhuese dhe redaktore, për njëtën kohë, na jemi të regjistrum si OJC, kështu që edhe menaxhën edhe ona e redaktoriale, po edhe menaxhimin organizatës. Është pak njëherë pak lodhshëm, po është kënaqësi, po mendoj. Shumë mirë. Shumë që e dojmë, gjithë stafi aty që jemi shumë dedikum. Dhe... Sa veta jene në staf aty? 12. Qëta shemi rritë, po, 12, shumë mirë. Që, po, po prodhoj ma shumë, kemi ma shumë gazetuar stafit, kemi fillu edhe me korespondent për i Balkanit për endimor, me përbajtë se na publikojmë shqip, anglisht edhe në sërbisht, që edhe audiencë mundë me pas pak ma dëgjonë në drejtëm, kështu që mirë, mirë po jesë, mirë. Shumë bukur. Edhe kjo po të hecë shumë mirë. Faleminderit. E ne ndërko, masi ajo po ecë mirë, kjo të babuka po ecë mirë, ne e ndjekim këshillën e Olës. Përshëndetje shikues të nderuar, pasi që tani na vijnë ditë të ftofta dhe sigurisht me ditë të ftofta vijnë edhe ftoftjet e ndryshme dhe gripat dhe zakonisht do të kemi problem me kohë. Dhe unë sot do t'ju tregoj një këshill si ta përgatitni një sirup shumë të mirë, natyror, i cili e ndalon kollitjen. Kjo është një recept të cilën mund të përgatit një shumë letë dhe po ashtu i keni të gjitha përbërësit e saj në shtëpi. E merni një qepë, pastroni mirë dhe e preni, por jo deri në fund. E preni kështu, do me thonë, mos me pre deri në fund. Pastaj, e veni me një enjë të gjamit ose të porcelanit dhe jashtoni dy lukë mjaltë. Mjaltën mundeni me përdorë që dhe keni dëshirë, dhe më thonë si pas dëshire nuk është më rënsi, vetëm është mirë me qenë mjaltë naturale. Dhe këto e merni e pështjeni me një folijë të plastikës dhe e leni brenda natës ose së paku 4-5 orë me qëndru në këtë njërë. Dhe pastaj e kuloni dhe e merni si ilaç kundër kollit. Unë në shtëpinë time kom përgatit një, kështu që ju mund ta vrini si duhet dhe si duket ajo. Do të thonë kjo ka qëndruar tër natën dhe sigurisht nga mjalta dhe çepa ky sirupi është hollu dhe e kulloni kështu në këtë mënyrë dhe e merrni gjatë ditës çdo 2 orë nga 2 lugë. Do të thonë kjo çepë dhe 2 lugë mjalt është mjafton një dozë mbrenda një ditës se cilin mund të amërni për kohë. Ju kisha preferu edhe personave të cilet pinë duhan, sepse e bon pastrimin e fytit dhe organeve të frymarrjes. Po ashtu, qepa është një antibiotik shumë i mirë dhe sigurisht ndihmon edhe në tretje, kurse mjalta është ajo e cila ngrit imunitetin. Do me thoni, keni dy përbërsa shumë të mirë të cilat ju ndihmon për ftofje. Besoj që do t'i përdorni dhe do t'i bindeni edhe vetë. Deri në emisionin arshëm, unë ju përshëndes dhe ju uroj gjithë të mira. E bane tash salcën babuka me gjysë qepe. Po. Qka i shtove? Curry? I shtova curry, i shtova ajk. Po. Edhe pagës shumë, kjo tash zhjet këtu, mandej.
pula zihet në ajk, në qumsh, në curry, okay. Mandej. Po. Unë heke ato edhe përdori spagetat i qes në qatë sos, salt. Mandej këto veç edhe pak i skuqi edhe e sheqer të ujit. Okay, perfekt. Dhe me thonë të ka vlu ujë, mund në spagetat lirisht me i qitë. Po, po. E, shumë mirë. Kjo rrush tash për supën, masi ajo është fast food, po. Është mirë një supë, po. Me ta qelë lukëthin. Shqyqyrë që jënë supat e podrafka, që jënë shumë të shpejta, të gatshme, sidomos për erinin e cila është always in a rush. Gjithmonë është ty... ty vrapu. Që e zemër. Urna. Që e zemër e shkënina. Oh, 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 oh. Hajde gëzuar. Gëzuar. Hajde zemër. Hajde babuka. Për gëzuar. Hajde gëzuar. Po. Për salatë po da fjallin, po më duhet një... Pak më e bëhalë të lutëm. Kjo është salata e vjeme preferu me kështë masë më të qima kunda. Orë që kjo e rukullës. Me ai qet tomate. Po dhe. Me tomatini edhe me bësh thjesht kjo, po sa shumë akoma. Po, po dhe është shumë e mirë edhe më pëlqen. Po, po kret janë të lëme, po megjithatë ti si të dush. Po po. Mundesh me po po. Ta shoh unë këndej si po shkojnë shpagetat. Këndej. Gjasi. Çka po? Gjasi. Edhe praktikisht para përgatitjen gati krejt e ke kry. Po, po shumë dhunë, pas kësaj fillojna me petë. Me vezë qa do të bash, do t'i tundësh? Po, vezë... Edhe ajkë, në? Po, po, ajo. Në për fund ato. Okay. Në fakt, me vezë në fund, masi që bëhet të rëllat, është mirë me ly, me verdhën të vezë. Vezë, po. Se dhe apë një shkëllqim, po një të në kohë dhe aty ku petë bashkohën, që mos mu qelë gjatë pekjes. Më në qasë një vezë dhe në fund, kur prejë në copa, ajke dhe vezë. Vezë për mi. Përmi, po. Zakonisht dhuratat e emisionit, diçka për zihet, unë i japë në fund. Mirë për sot, po du mi dhonë që qitash. Bash qitash. E bash qitash, shkoni edhe ju në Bankën Ekonomike, bëhuni pjesë e Bankës Ekonomike dhe shkoni bleni me kartelat të Bankës Ekonomike, shkoni bleni jargonat komoditës, shkoni bleni Prince Coffee, shkoni bleni Coca-Cola, ose mund të merrni edhe kredi deri në 30.000 euro pa hipotekë. Këtë ta dini. Artistin Babuka në përkraje të rinjëve, me zemër, Gjeri. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. O, këta po thojnë me e këthy, që? Une e thash! Faleminderit, diçka po zihet, Gjerit. Prej diçka po zihet, prej emisionit diçka po zihet, për Besën, për Kosova 2.0 dhe dashurin e saj për të rinjëtë. S'ma më gjoni këtu se deshta me thonë për dashurin e saj për mja dhonë krejt një hurit të rinjve, po s'ma më gjoni kështu që ta dish për qka është. Falënderit shumë. Me zemër gjeri. Falënderit. Merë rrush. Tash vazhdo, që te ato li, ku të dush ato? Edhe tash vazhdo me recetën tonë dhe babuka goti e ko goti. I never needed you to be strong. Needed you for pointing at my wrongs. I never needed pain, I never needed strain. My love for you was strong enough, you should have known. I never needed you for judgment. I never needed you to question what I spend. I never asked for help, I'll take care of myself. I don't know why you think you got a hold on me. And it's a little even conversation. There isn't anything for you to say. And my eyes hurt, hands shiver. So look at me and listen to me. I don't
solution. There isn't anything that you can do. Spent so many nights thinking how you did me wrong. It I go strong, we'll never live alone. Dhe më thonë shkon okay, salca, ta shojnë babukën andej. Më kanë dirë trumë vlakta, po përmi vendosë ndryshe, po këtë rast të vendosë në qështë. Shumë bukur. Në shala për i pelsenë, në shala kanë me pas shijet mirë. Në shpresë. Shumë bukur, valla, në rrasë e, e masim me shijen e tortës, kjo duhet me qenë fantastike. Shpresoj, kom shumë shpresë. Mirë, kalëzëmre, kur ka qenë hera e fundit e jotja on the stage, vet? Unë qëtash. Jam unë në stage. Për ndryshë, unë e kom ndru destinacionin e muzikës në për kafe, apo në për klube. Mm-hmm. Kresisht jam i kyqë në për koncerte dhe studio. Për që, për një atë e për të pës? Mirë po, shumë shpesh më dohet me bo muzikë në për klube, kur jonë shokë të mi, kur jonë kolegë të mi, mirë po, unë nuk marë pjesë si pjesëmarrësi asaj pune, po marr pjesë pjesëmarrësi qefit. Kështu që ça ty marr pjesë dhone. Kështu që herën e fundit kom qenë në një mramë që kemi organizuar kështu për qef me Simin Magjunin, me Shpat Deden edhe me disa djemë të rishtar që kanë fillu, do të thonë artin, fationin në një plazh në Ulqin, po kemi bërë një live shumë të mirë, ka qenë në Pasha Club. Ajo ka qenë në fundit. Për ndryshe edhe një natë tjetër kom qenë në një iftum si musafir special në një klub nuk qenë. Edhe atë kom bo muzikë. Kjo mënyre pregaditje spicës është hera e parë kështu. Te na e kanë pregadit si rolat, po jo të preme kështu dhe shiko sa bukur, qëfar koloriti i bukur. Shumë falem dhe rëste të zja lume. Po, bashkë. Nëse, unë po të thëmë lume, se jemi të për afer ta me mosh, por... Besa, zemër, bravo. Edhe ta shë vendosim në fund, ojkët me vo, i përzim, edhe që e se më në fund dhe se cilës. Për mi, shumë. Do të mi qitë mjaft, se mirë bo. Se do të pak edhe si me dhe për tu, për në brenda. Po, brenda, shumë mirë. Ta shë po shumë se që... 2, 4, 5, 10, so. Po, plus majet pak e si i kom hek, se kur i vendat që ka të kënë gjathe në krejtë, to nuk dhe isha me mbush shumë, kështu që mund është majet për fillimit në logarit që i prejnë dhe i gjunë. Po që si gjunë, po që si gjunë, po. I pregadit për diçka të për shumë bukur. Po, se zbën me... E zakon ishtu në majet i qesë në supë. E, po. I prej im tim, edhe... Shumë mirë. Okay. Tash, kjo ka marrë fond. Në nxjerë? Në nxjerë, po. Mm.
Edhe tash ka një copë hajm na ka sa dojmë. Ka sa dojmë, një. Çi kjo gjysa për okay. mua. Ti sa do më marr një një. Unë e di për deri në katër për këtë nëmi hongë, se nuk po ndashom, kështu që po. Kur kjo i han katër, unë do më thonë ajo krejt. Shumë bukur. Miq të nderuar e dini që ka ardhë koha që t'i jap dhuratat, pjatat i dhash, pjatat e diçka pozihet i dhash. Mirë po ju të gjithë që keni qasje në Facebook, kyçuni në Facebook me njerë pasi që të përfundoj emisioni dhe shikoni se kë do t'a nominojnë Babuka dhe Besa. Ndërsa, Babuka, atja ja Besës mas pak, urno Besa. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë që ke ardhë, faleminderit Babuka shumë. Me miqtë mi, edhe ju edhe unë përshëndetemi këtu, ndërsa ne shihemi miqtë nderuar javën që vjen. No worries, no cares, regrets and mistakes, the memories made.